Përshëndetje, zonja zotrin, mirë se vini në edicionin qendror të lajmeve. Inkuadroni pa ekrane, do të merrni informacionet e plota që kanë ndodhur gjatë ditës sotme në Shqipëri, por edhe në zhvillimet rajonale ndërkombëtare. Partia Socialiste e ndryshimit kodit zgjedhor PD-ë quan provokim që i jep fund marrëveshjes së pajtimit në dhjetor. Rama jep jetë aksionit për sigurimet, abuzimi 1.5 miliard lek rrezikoi shtetin. Donald Lu sjell në Shqipëri porositë e SBA për Shqipërinë, prioritet lufta e terrorizmit. Kundër terrorizmit dhe për tolerancën fetare, Merkel marshon me muslimanët e Gjermanisë. Charlie Hebdo rikthehet nesër, revista 3 milion kopje me faljen e profetit Muhammed. Ora News, të parët për lajmin e fundit. Që do ishte një marveshje e brisht, kjo u kuptua që në momentin kër u firmos ajo e dhjetorit të kaluar, por me sa duket është pikërisht një proces zgjedhor që mund të rrezikoja të pak të pajtimi mes socializve dhe demokratve që riktheu pikërisht partinë demokratike në kuvënd. Fakt të erë është pikërisht iniciativa e majorancës për ndryshuar kodin zgjedhor që mund vërë në rrezik një marveshje e cila u bekua dhe nga Parlamenti Europian. Dhe këtë e paralajmëron vetë një prej deputetve protagonist të Partisë Demokratike në arritjen e marveshjes, Oert Bylyk Bashi. Për Partinë Demokratike e ndryshimet në kodin zgjedhor dhe miratimi në mënyrë të njanshme, do të ishte thyrje paktit politik të dhjetorit që riktheu normalitetin e jetës parlamentare në vend. Deputeti Oert Bylyk Bashi cilson ndryshimet të vonuara dhe që sipas tij faktojnë që ndarja e territoriale si qëllim të vetëm ka zgjedhjet dhe fitoren e tyre në tavolinë. Do të jetë prova e thyrjes së një marrëveshje të madhe politike, një marrëveshje me rëndësi të jashtëzakonshme për qetësimin e situatës politike në Shqipëri dhe kthimin e opozitës në parlament. Ndonë se jemi vetëm 5 muaj larkë zgjedhjeve për pushtetin vendor, demokratët janë të palëkundur në qëndrimin e tyre, se me hartën e re territoriale nuk mund të ketë zgjedhje. Me këta hartë zgjedhore që miratoi me nxitim dhe mënyrë të njëanshme, pas një konsensus, kjo qeveri nuk mund të ketë zgjedhje, sepse çdo zgjedhje që do tentoj kjo qeveri të bëjë, do të ishte për te nën standardet ndërkombëtare, shqiptarët nuk ja kanë kusur Edi Ramës këtë. Përveç hartës, ka edhe elementë të tjerë, që i bën demokratët të mendojnë se kjo majorancë po përgatitet të fitoj zgjedhjet në tavolin. Opozita nuk mund të pranoj që kjo qeveri që ka në ndërmend të fitoj zgjedhjet në tavolin, e cila tashmë policinë ka kthyer në një polici partiake, dhe do ta rikthej në një problem zgjedhjesh si në vitin 2001, apo të gjitha ato elemente të tjera të arritura me shumë mund deri në zgjedhjet e vitit 2013, ne nuk kemi të gatshëm pranojmë të cënim standardesh. Në lidhje me Komisionin Qendror të Zgjedhjeve që funksionon në vakancë për më shumë se 2 vitesh, Bylyk Bashi sheh si emergjente plotësimin e 3 vendeve vakante nga ana e majorancës. Çdo tentativë tjetër për të ndryshuar anëtarët për të do të ishte shkelje ligjit dhe kapje politike institucionit kryesor të administrimit të zgjedhjeve. Jo të drejtën, por detyrimin ligjor për t'i plotësuar, nuk kanë asnjë pengesë për ta bërë dhe vazhdojnë ta bëjnë me qëllim me një qëllim të vetëm, që të delegitimojnë në maksimum Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, të krijojnë një emergjencë tjetër si ajo që krijuan për ndërtimet pa leje, për elektricitetin, për shërbimin civil, në mënyrë që të ndërhyjnë në mënyrë të dhunshme dhe të njanshme, për çfarë? Për të kapur në mënyrë për të uzurpuar në mënyrë të paligjshme Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Kryeministri Edi Rama startoi vënjen në jetë të skemës së re të pensioneve, por gjatë kësaj ceremonie ku ndau edhe disa pensione në mënyrë simbolike, nuk kurseu sulmet ndaj qeverisë paraardhëse që sipas tij ka krijuar me sigurimet një grop prej 1.5 miliard lekësh në buxhetin e shtetit. Në fakt, ka qenë një skemë që sipas tij ka rrezikuar rënjen e shtetit dhe ka lajmëruar një aksion për të mbyllur gropën e zezë.
Javën e ardhshme do të nisë një tjetër aksion i qeverisë, ai ndalimi i dënimit të punës në TZEZ. Kjo për të mbyllur edhe gropën e borxhit për 100 milion dollarësh që vetë institucionet e shtetit krijuan duke mos derdhur për vite me rradhë sigurimes shoqërore shëndetësore të punonjësve. Thirrjen e parë kryeministri e bëri për gjithë punëmarrësit të mos pranojnë të punojnë në TZEZ, ndërsa thirrjen e dytë dhe me paralajmërimin për sanksionet të rënda kryeministri e bëri për punëdhënësit që të mos mbajnë më punonjës të pasiguruar. Firje gjithë sipërmarrësve që janë të listuar dhe që sot e gjithë ditën vazhdojnë të paguajnë punonjës në të zez, të vrapojnë të paguajnë borxhet që ju kanë punonjësve të tyre, të cilve kanë detyrimin të ju japin rrogën, kanë detyrimin të ju sigurojnë pensionin, të cilët nuk i kanë sklever. Kjo qeveri nuk do të tërhiqet nga asnjë front. Kryeministri Rama prezantoi skemën e rit pensioneve që hyn në fuqi këtë muaj të vitit dhe tha se deri më tani është abuzuar rënd me kontributet shoqërore, ku 1600 institucione dhe kompani private sot penalizojnë për të mos marrë pension mbi 5000 persona. Rama i kërkoi prokurorisë të hetojë rastet në fjalë. Ministria ka ngritur grupin e vet posaçëm për të depozituar pranë prokurorisë të gjitha të dhënat dhe pastaj prokuroria do të hetoj, duhet hetoj dhe besoj që ta bëj këtë në mënyrë të imësishme për të gjitha nivelet dhe natyrat e kësaj grabitje. Ndërsa ministri i Mirëqenies Sociale dhe Rinisë Erjon Veliaj tha se po ndahen pensionet e para sipas skemës së re, e cila mundson rritjen e pensioneve për gjitha fashat e pagave pa rritur normën e kontributit. Ndërsa për 70 vjeçarët që nuk kanë plotësuar vitet minimale të punës dhe me ligjin e vjetër nuk përfitonin asnjë qindark, me formulën e re do të përfitojnë pension social. Kryeministri italian Matteo Renzi ka treguar edhe një herë se është një mik i mirë i shqiptarëve dhe ka ngritur Shqipërisë topin e integrimit mes Parlamentit Evropian. Europa nuk mund të bëjë pa Shqipërinë, Malin e Zi dhe Serbinë, ka thënë kryeministri italian duke u paraqitur edhe njëherë si një avokati i Ballkanit perëndimor në Bashkimin Evropian. Italia në përfundim të mandatit 6 mujor të presidencës së Bashkimit Evropian ka dhënë një mbështetje të fortë për vendin tonë në rrugën integruese. Në Parlamentin Evropian, kryeministri Matteo Renzi deklaroi se Bashkimi Evropian nuk mund të jetë i plot pa Shqipërinë, por edhe vendet e tjera të Ballkanit, Malin e Zi e Serbinë. Shefi i qeverisë italiane i përsolli një mesazh të gjitha tyre shteteve që janë kundër zgjerimit të Unionit, duke deklaruar se procesi nuk duhet të diktohet nga frika. Sot tregojmë se Europa është gati të ndryshojë. Me ndryshimin duhet të kthejmë syt nga politika e zgjerimit. Politika e re do të thotë vëmendje ndaj Ballkanit dhe zgjerimit të Bashkimit Evropian. Noi non possiamo fare a meno di Albania, Serbia. Në Europë nuk mund të bëjmë pa Shqipërinë, Serbinë, Malin e Zi, dhe nuk mund të lejojmë që këtë diskutim të diktohet nga frika. Sot Europa është vendi i vërtet i sfidës të nesërmes. Do punojmë për Europën e popullit dhe jo burokracisë. Deklaratën e homologut italian, kryeministri Edi Rama e përshëndeti më njëherë përmes një postimi në Twitter ku falenderonte Matteo Renzin për diskutimin e madh në Strasburg. Europa duhet të ndalet së frymëzuari frikë para se të jetë shumë vonë, shkruan Rama. Ndërkohë, Parlamenti Evropian u mbloth për herë të parë në Strasburg pas sulmeve në Paris dhe europarlamentarët ishin bashkuar motos Je suis Charlie. Me një shipe pothuajse perfekte, ambasadori i ri amerikan Donald Liu ka qenë i qartë me shqiptarët dhe porositë e Washingtonit, gjithashtu ja u ka thënë shqip politikanëve. Ndërkohë që kalon edhe një situatë sigurisht për të parë një bashkëpunim të mundshëm mes Shqipërisë dhe Shteteve Bashkuara të Amerikës për të minimizuar rrezikun që vjen nga luftëtarët shqiptar që janë aktualisht duke u vendosur në krah të ISIS në Siri dhe Irak. Në daljen e tij të parë publike pas marrjes së detyrës si ambasadori SBA në Tiranë, Donald Liu ka përcaktuar si krye prioritet në bashkëpunimin mes dy vendeve luftën ndaj terrorizmit, pa përmendur se në Siri luftojnë edhe shqiptar. Ambasadori thanë se Shqipëria dhe SBA-ja duhet të punojnë më fort për të dobësuar kërcënimin që vjen nga luftëtarët e huaj në Siri. Shtetet e Bashkuara janë të shqetësuara për luftëtarët e huaj që marrin pjesë në konfliktin në Siri. Dhe kërcënimin e paraqesin kur këthehen
në vendet e ture të origjinës. Ne po punojmë me Shqipërinë dhe me shumë partnerë të tjerë, me të cilat ndajmë partneritete të forta në luftën kundër terrorizmit, për të bashkërënduar përpjekjet për të zbutur këtë përcënim. Ndryshe nga paraardhësit e tij, Donald Lu përcjell deklaratat në Shqip dhe para gazetarëve ka sqaruar tre prioritetet që i ka ngarkuar Washingtoni: mbështetja drejt antarësimit në Bashkimin Evropian. Kjo mbështetje, nxitjen e përpjekjeve të Shqipërisë në luftën kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar dhe përmirësimin e klimës së biznesit. Forcimi i Shqipërisë si aleate e NATO-s, rifokusimin e trajnimeve dhe ndihmës amerikane për të përgatitur ushtrinë shqiptare për misionet e saj të ardhshme në NATO. Dhe forcimi i institucioneve demokratike. Vazhdimi i bashkëpunimit ton të rëndësishëm në fushën e reformës në drejtësi dhe zhvillimin e sektorit të OJQ-ve në Shqipëri. Donald Lu më herët i paraqiti letrat kredenciale presidentit të Republikës Bujarni Shani, duke zyrtarizuar detyrën e tij si zëri i SBA-s në Tiranë. Ministri i Brendshëm italian Fani do të jetë nesër në Tiranë dhe do të ketë takime shumë intensive, duke filluar nga ministri i Brendshëm shqiptar Sajmir Tahiri. Burime than për Ora News, Alfano do të pritet në një takim nga homologu shqiptar që më pas do të shoqërohet edhe me një konferencë të përbashkët për shtyp. Në qendër të takimit pritet të jetë forcimi i bashkëpunimit luftën kundër trafiqeve, kriminalitetit, por edhe terrorizmit që duket se është kryefjala e të gjithë vendeve europiane. Gjatë qëndrimit në Tiranë, Alfano do të pritet në takimet veçanta dhe nga zyrtarë të tjerë të lartë të shtetit. Dy ministrat janë takuar për herë të parë në fillim dhjetorit të shkuar në Rom, ku ministri Tahiri zhvilloi një vizitë zyrtare në Itali, dhe sigurisht tashmë vjen momenti për të kthyer vizitën nga Alfano. E në këtë mënyrë kemi hyrë edhe në rrjedhën e asaj që vjen si pasojë e ngjarjes në Charlie Hebdo, ku tashmë revista është rikthyer dhe nesër do të jetë për herë të parë pas tragjedisë, do të jetë në treg me 3 milion kopje, por edhe me një tjetër karikaturë që mund të dhe ka nisur të ngjallë diskutime, një falje në emër të profetit Muhammed. Me titullin prekës, ua kemi falur të gjitha dhe me karikaturën e profetit Muhammed duke qarë e që mba në duar parullën Je suis Charlie, në faqet të parë, revista satirike Charlie Hebdo prezentoj paramedjave numrin e ri që pritat të dalë të mërkurën në treg, në mbi 3 milion kopje. Shifra është marramendëse, konsideruar me 600.000 kopjet e tirajit të zakonshëm, por kërkesat për të patur në duar revistën më të famshme të momentit janë rritur i ashtë zakonisht shumë, që prej sulmit të 7 janarit, ku mbetën pa jetë 12 persona me styre, edhe 8 gazetarë dhe karikaturistët e saj, që nga e mërkura në mëngjes do t'je në treg 1 milion kopje, ndërsa 2 milion të tjera do t'je gati për t'u printuar në varësit të kërkesave. Karikatura dhe gjithë revista është punuar në redaksin e gazetës Liberacion, ku momentalisht po qëndron stafi redaksisë Charlie Hebdo. Mendimi i publikimit të karikaturës nuk është mbështetur nga disa media ndërkombëtare. CNN, New York Times, Al Jazeera e të tjera janë përmbajtur duke u distancuar për të mos publikuar imazhin e profetit, ndërsa The Guardian dhe The Independent e shfaqën imazhin me nënshkrimin sa i mund të jetë ofendues për disa persona. Në Francë dhe Itali, faqja e parë e revistës ka gjetur një publikim të gjerë, ndërsa autoriteti më i lartë i fesë islame në Egjipt, Dal Alifta, e ka quajtur këtë vendim si një veprim të pajustifikueshëm provokues ndaj ndjenjave të muslimanëve që nuk i shërben dialogut mes qytetërimeve. Revista satirike u zgjodh për të sulmuar nga vëllezit Kuashi, francez me origjinë algjeriane, pikërisht për karikatura tallës edhe fyesën e profetit më të rëndësishëm të fesë islame. Kjo solli një reagim të jashtëzakonshëm në mbar botën. Parulla Je suis Charlie apo Un jam Charlie u shëndrua në një nga hashtaget më popullor në historinë e rrjetit social Twitter, ku mbi 5 milion vend nga Europa, Amerika Veriore, Afrika Perëndimore dhe një pjesë e Azisë e përdore në shenjë solidariteti me viktimat të atentatit terrorist të kryer nga dy vëllezrit, Said dhe Sherif Kuashi.
Sa Franca u ka dhënë sot lamtumien tre policëve që u vranë gjatë sulmeve dhe gjatë gjithë asaj historie që pasoi momentin tragjik të Charlie Hebdo. Në ceremoninë e mbajtur për të bërë omazhet e fundit tre policëve të mbetur të vrarë gjatë sulmeve të javës së kaluar në Paris, përpara familjarëve dhe qindra kolegëve, presidenti François Hollande vlerësoi punën dhe flijimin e tyre për të mbrojtur qytetarët. Grâce à eux, grâce à vous, c'est la liberté qui a gagné. Fal tyre, fal jush, liria fitoi mbi barbarizmin dhe populli francez u ngrit në këmbë për të shprehur mbështetjen e tij ndaj bashkëjetesës, harmonisë dhe vllazërisë përballë liderëve të gjithë botës. Deklarata franceze të drejtave të njerëzit, moto e Republikës sonë, fjalët e himnit ton, nuk janë vetë fjalë, por ide, themeli i Francës së sotme, janë ide për të cilat ia vlen të luftosh. Fal jush, Franca qëndron në këmbë. Rroft Republika, rroft Franca. Ditët pas masakrave në Francë, u hap debati për armatosin e policëve bashkiak. Si dy policët e vrarë në redaksinë e Charlie Hebdo në 7 janar, ashtu dhe ajo e vrarë nga Hamidi Koulibaly. Një ditë më pas, nuk mbanin armë. Madje dëshmitarët okular në zyrat e redaksisë së revistës kanë raportuar në polici se edhe tre policë të tjerë që mbërritën pranë dy vëllezërve Kuashi, të armatosur me Kalashnikov, u larguan pasi ishin të pa armatosur. Në debat është futur edhe ish presidenti francez Nicolas Sarkozy, i cili në masat e propozuar për perandalimin e akteve të tilla, tha se kjo është kategori policësh të cilët duhen të armatosur. Në Francë, të 18.000 forcat e kësaj policie nuk mbajnë armë në ditë të zakonshme, përveç rasteve të veçanta. Megjithatë, numri i tyre është mjaft i vogël krahasuar me 155.000 forcat e policisë kombëtare dhe 105.000 trupat e gjandarmërisë. Por ndërsa ende nuk janë mbyllur plagët e sulmit në Charlie Hebdo, më pas edhe në një prej supermarketeve pariziene, përsëri vinë mesazhe kërcënuese në kryeqytetin francez. Pas asaj që ndodhi pra në Charlie Hebdo, një tjetër gazetë satirike është kërcënuar. Bëhet fjalë për të përjavshmen satirike Le Canal en Chaîne, gazeta ka marrë një mesazh ku shkruhet se tani është rradha juaj, duke nënkuptuar atë që ndodhi në Charlie Hebdo, ku u vranë 12 persona me cilëve drejtuesit e lartë dhe 4 karikaturistët më të njohur francez. Lajmi ka vënë në alarm autoritetet franceze që menjëherë kanë përforcuar mbrojtjen për stafin e revistës. Ndërkohë, kancelaria gjermane Merkel, pasi mori pjesë në marshimin për paqen në Paris, sigurisht që nuk mund mungonte në një tjetër moment të rëndësishëm për Gjermaninë në një marshim në Berlin, ku këtë radhë ishin muslimanët në Gjermani që tregonin pra se ata janë në kryet të televizjes për paqen dhe jo për atë çfarë ndodhi në Charlie Hebdo. Kancelaria Gjermane Angela Merkel dhe presidenti Joachim Gauck ishin në frontin e 6.000 personave të mbledhur në Berlin nga grupet muslimane për të promovuar tolerancën dhe lirin fetare në vend. Merkel, Gauck dhe kreu i këshillit musliman Ayman Maziek u përkullën para një memoriali me lule në afërsitë ambasadës franceze në kujtim të viktimave të Parisit. Tubimi u organizua nga këshilli qëndror musliman i Gjermanisë dhe organizatorët deklaruan se qëllimi i tij është të dënojë sulme terroriste në Paris dhe të tregojë solidaritetin me 17 viktimat e pafajshme. Por kuptohet që ky aktivitet është edhe një përgjigje për protestat e djeshme në Dresden, ku 25.000 persona morën pjesë në mitingun anti-islamizimit. Gjithashtu të hënën u mbajtën edhe demonstrata të mëdha anti-Pegida në qytete të tjera gjermane. Aktiviteti u mbajti jo rastësisht në portën e Brandenburgut, pikërisht në vijën ndarëse mes lindjes dhe Gjermanisë Perëndimore, ku bashkë me politikanë të lartë të Gjermanisë morën pjesë edhe udhëheqës të krishterë dhe përfaqësues nga Këshilli Hebraik. Këshilli qendror i muslimanëve në Gjermani dhe komuniteti turk në Berlin mbrojnë në miting shprehjen le të qëndrojnë pas çdo kujt, jo terrorizëm në emrin ton. Më herët, një ditë pasi deklaroi se Islami është pjesë e Gjermanisë, kancelaria Angela Merkel tha se Gjermania do të përdorë të gjitha mjetet e saj kundër intolerancës. Merkel tha se ka predikues të urrejtjes dhe gjithashtu njerëz të dhunshëm që përdorin fen për agjendën e tyre abuzive, duke shtuar se shembulli më i keq është ai i Parisit. Merkel deklaroi qartë dhe prerë se ksenofobia, ekstremizmi, racizmi dhe dhuna nuk kanë vend në Gjermani. Duke theksuar se tashmë njerëzit jetojnë me frikë, kancelaria tha se Gjermania është kundër çdo gjëje që vën në pikpyetje vlerat europiane. Refuzimi i lidhjes së dashurisë ka shënuar një tjetër viktimë, përsëri një vajzë vetëm 22 vjeçare është ekzekutuar me armë zjarri nga pretenduesi për të qenë bashorti i saj, i cili
ka hapur zjarr në drejtim banesës në Kuçovë duke lënë të vrarë pikërisht vajzën 22 vjeçare, ndërkohë që ka plagosur rëndët vajnë e saj. Një histori e prishur dashuri e pasoje xhelozive të shpeshta e kamarjetën 22 vjeçares Denisa Demaj nga Kuçova. Vitima nuk i ka hapur telefonin autorit të ngjarjes, njëri nga Berati, i cili pas shumë lefeve të mbledhura bashk, rreth mesnatës ka shkuar në Kuçovë dhe duke përfituar që banesa ishte private, ka kapërcyer gardin rrethues dhe ka hyrë brenda në shtëpi, ku është përballur me kundërshtime dhe frikën e 22 vjeçares dhe vëllait të saj. Në debat e sipër, Klaus Sakolli, 29 vjeç, ka qelluar në kokë Denisa Demaj, ndërsa plumbave nuk i ka shpëtuar as vëllai i saj 20 vjeçari Eduard Demaj, i cili është plagosur rënd dhe është dërguar me helikopter në spitalin e traumës në Tiranë. Të afërm të familjes Demaj në Kuçovë tregojnë se ishin në dieni të lidhjes së dashurisë së dy të rinjve dhe kanë dëgjuar të shtënat rreth mesnatës në banesën e kujtim Demajt, babai 22 vjeçares i cili nuk pranonte 29 vjeçarin të zyrtarizonte historinë e dashurisë me Denisën. Kjo gjë ka çuar autorin të shkojë për sqarim në banesën e të dashurës së tij, në lagjen Polovin të qytetit të Kuçovës. Kan hyrë namurët dhe ka qulluar. Po tërm aty edhe gjyshja. Qorre, edhe gjyshja qorre. Keni hyrë brenda, ta shikoni gjyshe qorre? E ba hyni, shikoni. Fati tyre është se i do t'i kështë vrapëtet. Është blokuar arma. Prindrit, vëllai. Vëllai që është plagosur. Motra ku fëmë, ashtu. Se ka koditur në lurë e dalit. Jo, me në krisëm natën në orë 11 dhe kaq. Pun lidhje ku di unë. Edhe s'ka qenë dakord dhe kaq. E në shpisë e ka shenja plumeri. Policia arrestoi 29 vjeçarin dhe i sekuestroi armën e krimit, automatik model 56. Dy të rinjtë ishin njohur në Berat, ku 22 vjeçaria punonte në një nga firmat e konfeksioneve. Krimi ndodh teksa në të gjithë vendin kremtohet 102 vjetori policisë së shtetit. Testimi për mjekët dhe infermierët ka qenë një pikë debati fort gjatë këtyre ditëve dhe për këtë ministri i Shëndetësisë Ilir Beqa ka tentuar të qetësoj pikërisht mjekët e infermierët, por edhe të përgjigjet Partisë Demokratike lidhur me atë se çfarë do të jetë synimi i këtij testimi. Nuk do të ketë largime nga puna, ka thënë ministri, por ndërkohë demokratët përsëri pretenduan se kjo është një mënyrë për të hapur vende të reja pune militantëve. Ministri i Shëndetësisë ka qetësuar bluzat e bardha duke deklaruar se testimi nuk do të shërbej për largime nga puna. Ilir Beqa ka mbrojtur skemën e qeverisë duke folur në ambientet e fakultetit të mjekësisë, nga ku shpreh se ky testim do të jetë një kontroll për nivelin e njohurive. Dua të konfirmoj që testimi nuk është për të larguar njëri nga puna, ndërkohë që ne themi që s'kemi mjek, as ne shkojmë mend që të largojmë mjek nga puna, apo dhe infermier, po ndërkohë duam që dijet e tyre ti dim ku jemi sot dhe ti plotësojmë, ti përditësojmë. Gjithashtu, Ministri i Shëndetësisë ju përgjigje dhe akuzave të bëra nga opozita për testimin e mjekëve dhe të infermierve. Është i përgjigje ku plotësojmë një boshllëk dhe përgjigje që duhet të japë atyre është që të paktën sot duhet të heshnin nëse nuk kishin kurajën politike dhe personalit të kërkonin të falur për këtë blokim që i bën specializimeve për 4 vjet, me pasoja edhe një të ardhmë të afërt në nevojat për mjek në Shqipëri. Vetëm pak orë para kësaj deklarate, opozita u shpreh se ky testim është kundër ligjit. Ky testim është i paligjshëm, është diskriminues, është korruptiv, sepse mjekët dhe infermierët do të vlerësohen nga Edi Rama, dhe kjo është thjesht një gjueti shtrigash për të larguar disa e për të futur në sistem militantët e tij. Vlerësimi i mjekëve dhe infermierëve është i rregulluar sipas urdhrit të mjekut dhe infermierit, si dhe procesit të edukimit në vazhdim. Do të qëndrojmë së fundmi edhe një herë me shëndetësinë, por me problematikat që vijnë nga virusi i gripit, në fakt janë dy të tilla dhe për këtë mjekët japin tokshilla sipas Manjula Hasës. Në vend po qarkullojnë dy viruse të cilës sillin edhe komplikacione në rast se nuk trajtohen në kohë. Bëhet fjalë për virusin AH1N1, shkaktari gripit të derrit, dhe virusi AH3N2. Mjekët në shërbimin e infektivit thonë se nuk janë viruse të reja për vendin dhe për fat mirë nuk ka patur raste në gjendjet agravuar të pacientëve. Mjekja infeksioniste në shërbimin e infektivit Entela Ramasaço thotë se ky është sezoni ku duhet të jemi vigjilent për të mbrojtur nga këto viruse. Rastet kanë filluar të konfirmohen pozitive për grip. Përveç kësaj ne ndjejmë edhe klinikisht që kemi raste me sindrome gripale.
Kemi pasur të konfirmuar disa raste, qoftë me gripin AH1, qoftë me gripin AH3, konfirmimet të cilat janë bërë pas marjes së analizës dhe dërguar në Institutin e Shëndetit Publik, të cilit bëjmë konfirmimin laboratorik të rasteve. Sigurisht që rastet janë trajtuar si të tilla që në fillim, që kur ata paraqiten, bazuar mbi shenjat dhe klinikat dhe simptomat që ato paraqesin në klinikën e tyre. Nëse keni temperaturë të lartë, ethe, vështërsi në frymarrje apo dhimbje fyti, është më mirë të shkoni tek mjeku sesa të përdorni qetësues në shtëpi, sepse ky grip ju vjen me komplikacione më të rënda si bronkopneumoni. Shpeshherë rastet vijnë me ethe, temperaturë të lartë, dhimbje muskulare, me rrjedhje hundësh, lotim sysh, ngjyrë zëri, koll, sputum, dhimbje gjoksi, sinozite, tonsilite. Në varësi dhe të nivelit të katit respirator pra që prek. Por mund të jenë dhe me komplikacione të cilat ndodhin normalisht në një fazë të dytë, pas si kalojnë 2-3 ditët e para të gripit. Mjekët të rekomandojnë të shmangen ambientet kolektive, të zgjidhen ambientet më të ngrohta, edhe pse zyrtarisht gripi erdhi më vonë se vitet e tjera për shkak të motit të ngrohtë deri më dhjetor, mjekët thonë se viruset kanë ardhur rrezikshëm, prandaj duhet kujdes.